Hajde ko, hajde ko. Hajde ko, hajde. Specat Kosovës. Kosovë ta hongësha zemër. Albin Kurti, Rasim Baba, në tjetrin vjet, pasha Allahin Kosovë, pasoshit një qu Gjermonit, e baba Albin të falënderoj nga zemra. Të ti kuzhiti kur me punuve. Kështu që, hajde, kështu që supe për maraj, një supë, specat i përziti, këtu i di se çka speca turshi, me mish pulës. Dikush e din, dikush e din, dikush e din. Këta i marrë i përziti, shtash, i përziti, i qyroj, edhe ta i vërtere, u a bëtë të me hongër kaftjellin e rasime që me ta dhonë këtë dy janë. Unë jam kohorë, o njerëzë, jo s'pëdini, po vite që vesh tiktoker, me pas punu në kuzhinë punë pa mirë kisha, po që, ju betona, kur që i shkon që shtu puna, pritne bobën në Mitrovicë, në tjetrin vit, do të vi në Mitrovicë me emër të Allahit, ko që Allahi më ka forë që shpjetin, e me e ymrin, unë do të shkoj në Mitrovicë, do të vi të jetoj pasha Allahi, po. Kjo është e vërteta, I love you. Kështu që po bëj me hongër supë, Këto speca torshi me specet plus vinë ekstra zemrat e pulës. Qëta speca pi përziti, mas pari i, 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 do më thonë, i marrë të pjeku, i qyroj, i përziti, edhe do të kënaqna, do të mund, do të ha kaftjell në emër të Allahit. Kjo është e vërteta. Shikoni edhe vetë. Supë me një kerat pulës edhe me shterën. Këtu, qita, vinë të qita të pulës që kom qitë, qita që kom qitë, për veç duhet me lonë të qkri, të edhe ka dole qkri, jo, ja qes edhe qita, plus i qes vo, vo i qes pasha Allah. O ma të me hongër, si kush e di qka, Rasim baba. Po që do të shkon puna që shtu në tjetrin vit me emër të Allahit, do të kthehna në Kosovë. Monën men që po them, ju betona që ku më kthy në Kosovë. Ajde! O pasha Allahi, pasha kitë se po. Edhe ju betona te Zoti. Monën mirë men që po them. Më shmonën mirë men që po them, që me emër të Allahit në tjetrin vit do të lëshoj Gjermaninë. Do të shkoj në shtëpi tam, bukë e kryp e zemër, do të shkoj te vllazët e mi, te motrat e mia, do të kënaqna. Pasha kitë se po. Sa hi rri këtu ha bukë vetë veç me Allahin. Shkoj në Kosovë atë të vend jam, në pas supe. Mm, oh, ma të me hongër, se pasha qëta bukë, a di sa mirë di me gatu, nuk e besoni asgjë. Asgjë nuk e besoni o djem. Pse me nejtë këtë vetë në burë? Hmm, ta kënaq shpirtin. Mm -hmm. Pse me nejtë këtë vetëm një vru shpijat gjermëve. E shërni. O që atë ka të mirë, të sërë. O që të supe marrë të mirë, ta kënaq shpirtin, vetë që atë supë që A di që ka vlevë që ke supë që? U pasha Allahi ta kënaq shpirtin, bre. Ta kënaq zemrën. Po shpesh herë vetë rëbur, s'kam vëndet as me gatue, dhe qa kom qef me gatue. Po s'ka kush han, që që shtu e ha gjysën në jetë, s'ka kush e han. Shumë më dhimen që të sene, që që s'kena hiq, dhe të mi s'kena pos, e këtu i kem tëna. Shumica veç blehen që shtu i lo pemë, që shtu qashtu gjuhën, kalbën, s'ka kush e han. Po zonë që në më së Sot senin e gjuj inshallah Allahi, Allahi ma fal. Edhe një okëm që më vjen gjithë sa të ha buk, ka 100 herë bëj bismillah, bismillah, bismillah. A di vjen për vetë vete, ja tham, gjithë, pasha qëta buk, nuk e di pse. Ka herë gjuj sene, që buk, buk, ka herë nuk e gjuj qes pasur, qes qorë, po vjen gjuna me gju. E ha kanë herë me zër bukën, veç mos me gjuë, pasha Allahi. Kjo është e vërteta. Mm, të hëngësha zemrën orës. Mm. Mm. O ta kënaqsh shpirtin, pasha Allahun, ma mirë se me bo bukë vetë nuk ka kurrë. Jo, po shëndeti me këtë video.